Plakja e popullsisë në vendet e Ballkanit Perëndimor, ku bën pjesë edhe Shqipëria, po bëhet vit pas viti një temë gjithmonë më e mprehtë. Raporti i fundit i Bankës Botërore, të cilit i referohet Monitor, sjell në vëmendje se sfida reale për këtë do të jetë kujdesi afatgjat që duhet të garantohet për këtë popullsi që po shkojnë drejt asaj që cilësohet si superplakja. Kërkesa për shërbime të kujdesit afatgjat është tashmë e lartë në Ballkanin Perëndimor dhe pritet të rritet me shpejtësi, ndërsa popullsia vazhdon të plaket, thuhet në raport. Kujdesi afatgjat përfshin shërbime dhe përfitime për personat që për shkak të kufizimeve fizike ose mendore për një periudhë të gjatë ka nevojë për mbështetje në aktivitetet e përditshme ose për kujdes të vazhdueshëm, ndërsa për kufizimet ndryshojnë sipas vendeve dhe institucioneve. Të dhënat tregojnë një realitet në përkeqësim. Rreth 16% e personave mbi 65 vjeç raportojnë vështirësi të mëdha në kryerjen e aktiviteteve bazë të përditshme, ndërsa 32% raportojnë disa vështirësi. Ndërkohë, të moshuarit përbëjnë tashmë rreth 9 deri në 19% të popullsisë në nivel kombëtar në vendet e rajonit. Presioni pritet të intensifikohet ndjeshëm në dekadën e ardhshme, ndërsa mbulimi i shërbimeve dhe përfitimeve formale të kujdesit afatgjat mbetet shumë i kufizuar në të gjithë rajonin, duke sjellë një varësi të fortë nga kujdesi informal familjar. Sipas të dhënave në raport, vetëm një pjesë e vogël e të moshuarve përfitojnë shërbime në natyrë të financuara publikisht, dukshëm në nivelet e vendeve të BE-s. Sipas Bankës Botërore, mbështetja publike pritet të fokusohet në kujdesin rezidencial dhe në pagesa kesh për kujdestarët informal, ndërsa shërbimet në shtëpi dhe ato me bazë komunitare mbeten të pazhvilluara dhe shpesh financohen nga donator ose OJF pa u integruar në sisteme publike të qëndrueshme.